Shqipët e mija, përshëndetje dhe mirë se erdhët te një loje e re horror e shkurt. I kum po shumë komente të më thonë: "Taulant, kur pesha aty nalt që ke lujt diçka horror, o zët, po knoqna." Jo, po knaq të shqipa, ama unë apo knoqëm. Sidomos që më keni thonë: "Taulant, pse kapuqin s'pe i kish?" Shqipe, ka ndodh një fatkeqësi. Jo kësi fatkeqësi që po më në ju, po ka ndodh diçka, shqipe, kum dosht me ia dhonë Rosës maqinën, a din? Qeltjes, me mbo diçka që tu përmas. Edhe ajo pastaj i kam qu si shumë, as di diçka qëtu, edhe u ka ndosh me jek flokët shumë të shkurta. Yes. Qështu, shqipe, flokët e mia nuk i kum pas zdi që sa. Erën e funit, shqipe, kur i kum pas flok qështu ka qenë para 4 vjete, 5 gati pi bëj, edhe ato jem kon që atër fillestor në YouTube, a manin men moti. Që që ja, shqipe, Taulant të përsëri me flok të shkurta shumë. Rritën shpejt, a din, kështu që s'kena që më mërzi, shqipe, se rritën shpejt, kështu që mos janë se tash me thonë: "Oh my God." E di, shqipe, e di që është fakta, po e se rritën apet. Okej, shqipe, loja thirrët Malatang. Tang tung tung tang, sala tang gurung tang. Unë jam një shic që shes gjëra këtu. Dita e parë. Dita e parë. O ma kja kështu? Hello? Ku jam të shit më unë e sene këto? Qo vllon ky veni këtu sikur jam të shit aty? A din ku janë? Oh, ako lole! Ako lole, shqipe! Me çokoladë dhe me dredh. Cilën e hani, shqipe, ju mas shumë të pi qëtyne? Rosa unë shumë fan se çokoladës. Unë, shqipe, jam i dredhës, nuk i hafërt me çokoladë. Okej, dita e parë, pas po më tregon as. Okej, dita e parë, sëllënër se këtë formula. Ah. Super spicy beef, po thot bëhet me qëta, okej. Qa ka këtu, më? Aha, okej, mirë është. Oh, ka ardhë dikush. Ku, prit më sonë alo se mësue se qysh me asi. Oh my God, se, alo se mësue, okej. 嗨，你是新来的吧？ Okej, a je i riti 我之 këtu. 前没见过你。 S'kom po ma herët. Po, veç sa jo kom një sot me 会做 puno. 咸蛋牛肉面吗？给我 A 来。 mund është me mba, po thot, një broth fresh broth. Ah, fresh broth, më fal. Thash se një fresh broth beef noodles. Është pak fresh broth beef noodles. Fresh broth. Super spicy beef, explosive spicy. Ah, welcome. Ah, sa sene. Fresh broth beef noodles duhet 2 meatballa edhe instant noodle. Ah. 2 meatballa. E ku mi qitë këta meatballat, mërë? Vetëm pak, e ti zotni vesh pak se ku për mu. Që ku është? Ah, u thuj pjata. Ah, që tu e lon pjatën. Oh, është pak. A duhet me shtin në vaj? Jo, kjo është sos, aha, kjo është asi sos. Okej, i mormi dy mishna. I mërë aty zopat, që aty? Kuku për mu. O bro, s'na ka tregu për në loja. Dhe me thonë, aha, tre, jo, më falni. Dy kësi, noodles, lettuce, ham sausage. Po mirë be, bro. Ham sausage. Ah, që? Po a duhet me i skuq, me i përgjita qas, po kuptoj, vesh pak ti marrë qëta mishnat, ti qas qëto. Aha, që a thash, duhet shqipe mishat mishni këtu. 2 në 6. Ta shojmë tash. Qa po këshyrë mër vlla? Qa po më këshyrë, vlla? Vesh pak, mos du të mishti gjashë, bro. Ku? Aj, kuku për mu. Prit bëj, shqipe, se do të me na tregu me loja, me na dhonë një kësi recet, me thonë se qysh bëhet. Okej, vetëm pak, vetëm pak. Edhe njerë ta shyrë, shqipe, se më do këtë. Dy meatballa, një instant noodles. Dy meatballa. A, më s'du që tu mi shti. Një. A, okej, vetëm pak, se më do këtë e kom mësu. Dy. Edhe instant noodlesa. Qashtu. Instant noodlesa, një lettuce edhe një ham sausage. Një lettuce edhe një ham sausage. Okej. A shojmë tash a po bon. E, vesh pak, zotni, vesh pak mos më kështu ashtu se tash ta e bë, thonë unë. Po më nej ushqimin tan. Vesh pak mos duhet. Ah, jo, vetëm pak këtu. Këtu shqipe 5 sene po shkojnë, e po mëne që tu 5, këtu 6. A, okej, pe kuptoj. Vetëm pak, 5 sene bon vetëm të që kjo ona e djath. Okej, dhe me thonë dy qësi, një instant noodles, një lettuce, edhe një sausage. Që, 5. Jo, mërë si janë bo me shpak pjatën, qëtu. Ah, që? Uuu, era bëth, merë erë, merë erë. Që, që zotni. Që pa e gara pak po, bëvish pak, qysh me qitë mërë? Ah, okej. Që ku e kije zotni fresh broth? Po mirë be Shqipët e mija be. Me bo mu thuj edhe njerë E thaj kompjuterin. Ku ku më shkuën mishat e lopës. Këtë mish në atë mi ongër mër bëtha majmunit Më që më qam ke bo? Ku shqipët e O, o E s'ma i këtu mërë se se. Nik si sun jem të mujt mja bo mishteris. Që më prit mër ti se ti thëjshe mër Ti ishe vlashko ti zdi zdi Ba kështu zi madh ishe ti. Atë mër ma shpejt, ma shpejt t'ja jap edhe një tik pi këtu. Ha. Merre këto, ka dal, ka dal, më zbën. Po qysh mja dhonë mër? Ah, okej, po do të mja plas që është, faleminderit. Më bej para që tu. Ej, ma shumë pare duhesh me më dhonë, ej, apo nin? Le ma shumë pare se se se. Qa kom po për ty? Mërë qenë. Ku ku mër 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 manjak, vesh pak që i përshket marrë... Ku jena sa ata? Ah, beef. As më i këtë paketën me morra? Bro. S'po mu isha shqipe këtë paketën me morë që aty po po du ka një ka një. A, erdhe dikush. Që e prit? E, qa po dënë ti? O, djali i ri. 那家伙呢？ Jo mu në tash, ku ka qenë ai punëtori i Majere që ka qenë këtu po thotë. Ah, ka i kun jam tash to. 说说明吧， A din po thotë qysh me bo slimy noodles? 你给我一份。 Ma jep një recet. Okej, vesh pak. Sliding noodles. Uh, sliming noodles. Do të thonë dy lettuce në instant noodles, ha? Dy lettuce. Dy lettuce në instant noodles. Edhe dy potato chips, ha? Potato chips. Një. Dy. Ha, që? Që zotni? O, një zotni, po farë zot... Ku pasha zotin? Qysh... O, zot... Qa mu ti... What is a pata... Po qa jënë të thëj o vëllës po kupt... Oh, 谢谢你，就这些。 Përndej shumë, që që ke mu ka dasht. Po mirë be vlla shko të ka dash be amo. Po dhe mu be... Ku ku më shkuen? Merë në të lesin le qëtu. Mu dëk si pe një një zonë që aton thash. Mi ballin që tu ta lon. Okej. Oh my god. Um, beef balla. Është pak, s'po di shipe Qipe I shkon be vlla Qa ka më këto? Ha, pjata Ysa mit balla këto Ha, një vajz tjetër 哇，帅哥，哇我们有派对，你要不要一起来 Ej, 玩？ bukurash, e kena një party Apo ke qef me ardh, me lujt bashk Që po qa i ke bo ftyrës Më fal, ama më duhet me punu 哦，太可惜了，那我们加个联系方式吧。 Hajde Hajde në po dënë me ma dhonë këshe snapin e shta sene S'kam telefon, më fal 切，装什么？小心剥皮者剥了你的皮。 Mos pretendo po thot ki kujdes prej flyerit po thot ko me ta ik likurën tone. Flyeri? Flyer? Ku shumë mër flyeri? Mos po don me thon frajeri. Frajeri yt. Kuçk. O merë një kollor edhe urtajo, mos bërtit. Në okej. Ata shqipet e mija këto soda, këta i kena. Vetëm po presmi. Këto i kena qumësht e besoj, soda, qumësht soda, okej. Hello, a mund është me më dhonë një shishe Coca-Cola? Aha, me njerë, zot një që. Faleminderit. Lutëm prit. A e din çka është flyeri be? Është një legjenda del ma herët. Duket si person ama nuk është njeri. Duket sikur s'po vesh rroba. A është i rrezikshëm? Po. Kanë thonë se Flays ta ik po thot e, ta rjep lëkurën po thot prej të bukurve, bukuroshave. Po mirë be nona një kaq se si më në bukurosh. Po thot bukuroshave ka qef m'ja rrep lëkurën. Unë si jam bukurosh, o ti? Ja be bat çfarë ti, unë veç kam qef akullore me hungër. Ajde më qatë, a. Që më ku unë gjitha akullorja? Bro. Ku shkuen paret e akullores? Ok, vetëm pak, potato chips, do është ta shqipe kinë se me marrë Ka erdhë mërti këtu? Pe du një super spicy beef meatball. Oh, ton kot emër. Qysh e pat? Super spicy beef meatball, që to, a? Tre meatballa në instant noodles. Të me thonë kjo është të që... Oh, vesh pak se këtu duhet me u hargju kjo. Vesh pak qysh muj mjek. Vesh pak, të me thonë 6 sene i pat, apo? 3, 4, 5, 6, po, okej. Që që tu duhet me qitë, mirë është. Me thonë, sa i lype, beksi, më falni për shqipe, okej. 3, 1, a ke edhe shtu një në tokë? Aj se s'ka lidhe se ky, po të fshin, ke ky nuk e merr vesh. Noodles, edhe lettuce. Nuk po mirë ke vesh, shqipe ky është pi tokës, a pi edhe një potato. Që? Ah, o ishallah s'thajet. Ah, shqyqër. Mirë është, që, që, zotni që u bon kjo. Hajde, që? Ishallah s'thajet. Shkove mërë? E, o... Auta! Ja ka thëj qafën dikush. Ku me lonë mërë këto? është pak përse po thëjët, mos pedo që kjo vajza. 你好，先生，能给我来一碗煲 Mirë mama zotnia, më me marrë një spicy meatball besh. 哦，对了，你是新来的吗？ A je i ri ti këtu? Po. 不太清楚，他好像是被吓跑了。 I tha, ma e din se pse personi që ka qenë ma herët këtu është e, ka dalë pi punës. Nuk e di, po thot. Nashta është friksu. O friksu pi dikuj? 是的， Po. Okej, prit vesh pak. E, çfarë dosh ti kje 是包 shqipe? 老王子派对，你忘了吗？ E, vesh pak edhe njerë. Fal me spicy meatball më duket, vesh pak. Spicy meatball bash. Dy meatballa, tre pork ballsa. Bro. E, vesh pak edhe njerë. Dy meatballa. Arsyeja pse po kishe shqipe është se dyshysh si pa lidhje po dëgjohet kjo fjala pork balls. A din pork është thi, balls është voe, voe thifit. Ok, pork balls. O jo, më duket të tjetra mos i dashte. 2, 5, 6, jo, jo me 6 koka. 2 meat ball, okej. Jo, vesh pak, ai qita be të thivje taksi se Pe nga të im duket I kom qita si të thivit. Ja qes 3, jo, 2 ja qita dhe 2 që si kom ja qit. Edhe një. Jo, më duket e kom përzi. E kom përzi shqipe. A jo, edhe një lettuce. Jo, jo, mirë, më duket mirë. Mirë, mirë, mirë. Duket mirë shqipe. Se në fillim ja qita më duket që të vohet thivit. Tash. Pajt që, a thash, fix. Po s'ka marra kjo votë. Që? Ha, 谢谢。 Faleminderit. Edhe pite, faleminderit. Faleminderit. Po që saj që kam i bon? Super spicy beef meatball, që saj që kam i bon, bro? Dita dytë. Okej, okay, apo s'ka nis shi me ra. Se jam të e një shipe. Është të bon si vzhzh. Po ka të ra shi, okej. Okej, mirë është. A i kena këtu të musht. U, na u pas kanë mush. Okej, mirë është. Maze na u kanë mush perfekt. 你好，我要一份混合甜味 Ma 汤 jep 面。 një bowl mixed sweet instant noodles. Mixed sweet instant noodles. Mixed sweet is okay. Dy akullore me drez, dy me çokoladë dhe një instant noodles. Ah, ti e paske shumë thjesht. Pa shafa majlën ti shumë thjesht e paske zoj. Qa maj a? Qa maj a? Bro. Kjo po dën mixed sweet instant. Ah, bro, jam habit. Noodles me akullore? Vendosu se ta kojta. Bro, akullore me nudelsa. Ne me këta qka sona nina. Mos më thuj që këtu du të mja qitë. Ah, okej, më falë, shqipe më falni se dita bro që du të akullore me qitë. Okej, dy me kësi. Dy me çokoladë. Po të kap naj bark më i zoj. Se për mund ti. Haje, po të po të kap naj bark. A den, mos më infektohesh a naj sen. Po ajtë se përderisa ti m'japi shpare mu sa të mania, më nin qa po të thëmë. A u bon. Jo, qysh be jo? O, më do këtë i kum qitë kësi, marrë une si kum qitë kësi noodles. Bro, no. Mos be. Pesë super. Më do këtë qipe kum bon gabim. Se ja kum qitë në vend noodles, ja kum qitë atë farë lettuce-in. Pa ketë be më ka habit kja be nonën me atë farë akullore. Që me që si pe dëm kjo. Më falni që pëse ja kum nga tru. Edhe ma shpejt. Tash besoj që duhet mu bon. Që? Ha. Merë ti këtë farë akullorën. 混合甜味方便面。 Okej. Ja ishta pare edhe i pres me tjertë. Qysh më ka njetë? Ta vara kollore. Bro, kum po qa kum po vesh akullore me noodles shipe vesh të këta shë, qka son këta nina i. A shqiptarët kanë njerë jena bet. Shumë mirë na jena shqipe. Po shqiptarët ja kanë nisë po hajnë. Okej. Po presmi, dhe sa të vjen ai kush tjetër. Këta na u kanë mush këtu, do me thonë me kësi, me kësi. Okej. Gjithë shka. Oh, kush a më kë? Që pak... Oh, Jokeri! Të lutem jep me një çokoladë, një akullore me çokoladë. Ah, si besoj Jokeri qipe. Si besoj Jokeri qipe se ky nuk janë të mirë këta. Këshim mbrapa teje. O, i di këta furët. Ku të kthejna mbrapa, ky ko me ik. S'ko me pagu. Ose... Oh! Oh, ej, pa pagu kejk! Ej! Ua, nonën e palaços! Ma ka fut me diçka në fytyrë, o bro, këta si e kuqe. No, më ka ma... A, nonën edhe e disha se këta janë. Nuk bën be mi besu be këtyne be. O, bre, që be dhe iki pa pagu e morë ja kollorën shqipe fala, sikur... Edhe në fale ka marrë. Sikur më konë restoranti vet i këti këtu. 你好，先生，请来一碗美味爆辣螺 Një 蛳粉。 bowl me tasty explosively spicy river snail rice. Ah. 不好意思，你最近大家都在说有个剥皮者专门挑一些长得 As po 好看的人 tutesh po thot pi flyeri ta këtë janë të fol për ton, po thot ka qef mi prej fytyrat e bukura kush i 这 ka. 简直太可怕了。 Është fake kjo. Shko në shpi herët. 谢谢，我听说这个怪物已经开始找猎物了。 Është pa shihet ky flyeri veç ja kish nis, po thot me i njek ata viktimat. Jam shumë e uritur. Që të të bëj këta noodlesa. Pas asaj, shkon në shtëpi, okay? 谢谢。 Se edhe unë edhe kësaj i thash, shqipe, kësaj vajzës i thash që ikja dhe ti shkon në shtëpi se është not, mëromje mos po del edhe ty çaj. Dhe ishte që to e doshte kjo, a? Dhe me thonë një, e, veç pak një herë që ta tjera tjetë qes. Dy potato chips, veç pak 2, 3, 4, 5, 6, okej, dhe me thonë dy potato chips, një pork balls, një pork balls, dy potato, dy potato chips, edhe ham sausage edhe blessing back. Ham sausage edhe blessing, qa ke qaj tjetra? Ah, një vermicelli edhe një blessing bag. Qa me kjo blessing bag? Bro, blessing bag është kese. Amo qysh kese në noodles? Po qka si janë të ongër këta? O, o. O, nonën. Qa më kjo sen? Oh, 谢谢。 I'm. Po mirë be vajz, po Tss, qa po i kjo dhe ti. Po më nej, nëse që për këta noodlesat ndoshta janë të shishëm. Unë e di që janë noodlesat amo me çaj po dën kjo mja përzi. S'di as vet, qa më që ky vermicelli. Se di shqipe qan ky vermicelli, amo është bese diçka italianëve. Ky qese blessing bag, qese e Okej. Shumë kokatorashi. 我想要一瓶牛奶， E do një shishe qumsht. Ha, 谢谢。 faleminderit. Ish be vesh për qumsht kjarë këtu aj se s'ka lidhe. Qumsht, qumsht. S'ka lidhe shqipe, qumsht, qumsht. Ti mshele shta se po ftohen, po shkrijen, a qollorët. Qa, qa më... Ah, dita e trejt. Okej, dita... Qa u bo mërë? Është pak që po më duket veni pak maj... Një letër? Shumë mirë. Kjo puna jote ko me përfundu për një ditë. Inshallah ki më konë edhe sët energjetik që që kon, që që kon gjithmonë. Ah, shefi më pas ka shkujt, kur të kryet po thot puna mos harra me orë të unë edhe me marr rrugën. Ah, shefi më pas ka shkrujt, kinse. Okej, u shef ta zemrën. Ah, kësha më kjo mesazh. Ej, të lutem jep një explosively spicy mix stew. Vesh pak se shton s'pedi. Explosively spicy mix 1 2 3 4 5 6, okej. Një meatball, një pork balls, një ham sausage, okej. Një, do me thonë këtë ka një kukan, një meatball, një ham sausage, lettuce potato blessing. Lettuce potato edhe blessing. Ha. O, më fa, o, ti djal, qa, o, ku kuad, para menën që pesa jam tu e shti shefin në minus që pja thej pjatën. A din? Kur të vjen shefi këtu, ku të thot, more janë të mungu shumë pjata çdo ditë. Faleminderit. O zot, çka çka është ai seni mbrapa teje? Po, nuk është mbrapa meje, veç nona jote mundet më konë se e kum shtin punë. Po edhe ti po dojnë mu me malshu si ata tjertë, unë e di shqipe kjo që o, tash ky ike o bro, që a jeni mësu kështu pa pagu? Po nuk shyri mbrapa, jo. U, s'ku ka mërë të dosh me ik pa pagu, më duket për një me diçka kom mbrapa. U, ku tash për një me shqipe ja kom ngullu në vetit. Për gjomër s'pas kam. Për gjomër s'pas kam qaj të folë, or, or... Marë kur gjon s'ka më bro. Kur gjomër edhe këtu kur gjon s'ka, qa ka këtu? Këtu i kam këta senet kur gjon s'ka, o vlla qko. Po pse mërë po më tuk të shkëtor mut? O muti, o muti madh. Ku ku far majmuni? Oh, Jeffrey Dahmer. Bro, që më kanë e kanë shtin loj Jeffrey Dahmer, a jenë veti këta? Hej, jep ma një Coca-Cola. Qka ki? A je vet këtu a? A s'po tu të shpi flyerit a që ko me të myt? Jem pak i friksu, ma mo puna jem e mbaron nesër edhe. Është pa lidhe pak mu dorzu tash unë, adin me edhe me shku në shpi. Nata e fundit. Natë, mbro me kanë myt një vajzë shumë të bukur. E une vetëm të ajo kum banu që aty poshtë asaj. Shumë është një kufu me keqe, ja ka ek likurën. Ball be mo mos fol. Okej, ki kujdes. Bro, Jeffrey Dahmer. Por ju që nuk e njihni shqipe Jeffrey Dahmer ku shoq që ky fytyra që ti është e vërtet. Është një mbytës seriko bro. Në atë kohë që ka my... Nese nuk po do mi asë ti, mo është shumë e frikshme scary. Amo, okej, GG. E, qa lypi mër ky? Një Coca-Cola. Aha, okej, fal. O Kuku. O Jeffrey në nonë. O Jeffrey më fala. Që ku e kipa blok. Fala, se me këto s'bën me baj gore. Okej, faleminderit. Që të letrën. Okej, do me thonë unë sa ta kryj punën duhet me shku te shefi shqipet e mia, se shefi më ka thonë kur e kryjm punën hajde të unë ta jep rrugën. Ku ku be shqipe ku të vjen rruga? Pse be gjithmonë? Pse be çdo njeri në botë keq kur ti vjen rruga, bro? Çdo njeri në këtë botë kur ti thot shefi, ej rruga baby komentar, dhe ai ka me thon, o zot, yes, dita eme ma e lumtur në botë. Ose për dikën është kur thot që po mbaron shkolla shqipe, din kur të është dita e fundit në shkollë, edhe thënë ata, u dita e fundit në shkollë. Yes. Ose ku t'janë pushimet dimërore se vera unë larg. O, policia. Hello, polic. A je të punu natën? Po? A e ke ardhë edhe ti për qatë flyerin, apo? Po. Qysh po shihet ti, po s'ke dëgju ti që ata thashë themat. Okej. Okej, po të kuptoj, agja polic, që edhe ti je. Unë shky të e lyp qatë flyerin, po mirë, po agja polic, unë me orë flyerit e unë, e që kam i bon për flyerit, vetëm i thëmë. Okej, dita e tretë. Thëllë, jo, dita e tretë, jo, po dita e fundit. Dita e fundit. Ta shapi bjerë dita e fundit që kom me shku në shtëpi, me të shefi me morë rrugën, a dita e fundit në atë kuptimin tjetër. Jo, në diçka të fizlu që të me të bardhë. Po mirë be bro, po. Oh. Oj, non. Po nalë më rryma kështu. Ah, okej, u ka nalë rryma, s'un po muj as flashlightin me lëshu as kur gjë shive. Po shumë ka dal, bro, se më të po sen. Bro. Ah. Po se më të po sen, o bro, ha. Që e lëshova ato. Oh, oh, familje. Oh. Ku ku nonën ja kojsha se kum prit ti që pasha Allahin, bro kush. Bro. O zoti jam, zoti jem. O zoti jem shqipe. Nuk e di bro, amo jetët mi ka shtë as nuk e kum prit bro me dal që aty jashtë. E di që pak a shumë kur shkova dritën me asi, amo menova thash alo ku mu kon loja e gjatë, se nuk e kum di sa është e gjatë kështu loja. Oh my god, dhe thot mi ka është shqipët e mia një lojë shumë e frikshme vrejtët edhe ju. Në fillim pak ke komplikume që s'dita që shmi asja, amo e kuptu. Kështu që ke ka qenë shqipët e mia, like, comment, subscribe, ju du shumë. Bye bye.